Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka përsëritur thirrjen për qytetarët shqiptar që të tregojnë kujdes të shtuar dhe të shmangin çdo udhëtim jo të domosdoshëm drejt rajonit të lindjes së mesme, veçanërisht për qëllime turistike. Ky apel vjen në një kohë kur situata në këtë rajon vijon të mbetet e tensionuar me zhvillime të shpejta dhe shpesh të paparashikueshme, të cilat mund të ndikojnë drejt për drejt në sigurinë e udhëtarëve. Në njoftimin zyrtar, Ministria thekson se prioritet kryesor mbetet mbrojtja e jetës dhe sigurisë së qytetarëve shqiptar, duke marrë parasysh përshkazimin e situatës në disa zona të lindjes së mesme. Autoritetet shqiptare vlerësojnë se udhëtimet e panevojshme përbëjnë një rrezik të shtuar dhe për këtë arsye rekomandohet që ato të shtyhen deri në një moment më të qëndrueshëm. Ministria bën të ditur se është në kontakt të vazhdueshëm me përfaqësitë diplomatike dhe me partnerët ndërkombëtar për të ndjekur nga afër çdo zhvillim. Po ashtu theksohet se situata mund të ndryshojë në çdo moment, ndaj qytetarët duhet jenë të informuar dhe të ndjekin vetëm burime zyrtare për informacion të saktë dhe të përditësuar. Në vijim të komunikimeve të mëparshme, autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve që ndodhen aktualisht në këtë rajon të tregojnë kujdes maksimal, të shmangin zonat me rrezik të lartë dhe të respektojnë udhëzimet e autoriteteve vendase. Gjithashtu këshillohet që ata të qëndrojnë në kontakt me përfaqësitë diplomatike shqiptare për çdo nevojë apo emergjencë. Për ata që kanë planifikuar udhëtime në të ardhmen e afërt, Ministria rekomandon rishikimin e planeve dhe konsiderimin e alternativave të tjera më të sigurta. Agjencitë turistike dhe operatorët e udhëtimit inkurajojnë gjithashtu të informojnë klientët e tyre mbi situatën aktuale dhe të tregojnë fleksibilitet në ndryshimin ose anulimin e rezervimeve. Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme nënvizon rëndësinë e përgjegjësisë individuale dhe kolektive për të shmangur rreziqet e panevojshme. Siguria personale duhet jetë një prioritet për çdo qytetar, veçanërisht në kohë të pasigurta dhe në rajone me tensione të larta gjeopolitike. Autoritetet shqiptare sigurojnë se do të vijojnë të monitorojnë situatën në mënyrë të vazhdueshme dhe transparente, duke informuar publikun për çdo zhvillim të ri apo ndryshimi në këshillat e udhëtimit. Çdo përditësim do të publikohet përmes kanaleve zyrtare në mënyrë që qytetarët të kenë akses të menjëhershëm në informacion të besueshëm. Në përfundim, Ministria thekson se shmangja e udhëtimeve të panevojshme në rajonin e lindjes së mesme është një masë parandaluese e domosdoshme në këto kushte. Deri në njoftim të dytë, qytetarët shqiptar këshillohen të qëndrojnë vigjilent, të informuar dhe të veprojnë me kujdes maksimal në lidhje me çdo plan udhëtimi drejt kësaj zone.